Bujar Spahi u është zgjedhur kreu i ri i komunitetit musliman të Shqipërisë në zgjedhjet që u zhvilluan sot. Bujar Spahi u mbajti më parë postin e nënkryetarit të KMSH-s dhe u zgjodh sot në krye të këtij institucioni me 59 vota. U mbajtë ditën e sot me zgjedhjet për drejtuesin e ri të komunitetit musliman të Shqipërisë, i cili ka një mandat 5 vjeçar. Fitues nga numërimi i votave ka dalë Bujar Spahiu, i cili deri më tani ka qenë nënkryetar i KMSH-s. Nga numërimi i votave Spahiu siguroi 59 vota, miftiu i Tiranës Ylli Gura 26 dhe miftiu i Lushnjës Gramoz Bliku vetëm 2 vota. Pas fitores Spahiu tha: "I lutemi Zotit që të jemi sa më të drejtë gjatë ushtrimit të detyrës në krye të KMSH-s." Kujtojmë se kreu i deri tanishëm i komunitetit musliman të Shqipërisë, Skënder Bruçaj, u tërhoq nga gara. Lidhur me arsyet, ai tha se vendosi të tërhiqej nga rikandidimi për të hapur dhe një rrugë të re, jo vetëm një rotacioni, po tashmë edhe teologëve të nderuar që kanë mbaruar universitetet më të mira islame në botë. "Unë jam vetëm si njëri prej jush dhe dëshiroj të vazhdoj tillë edhe në vazhdim. Duke i uruar kandidatëve suksese në garë, u drejtohem juve, antarëve të Këshillit të Përgjithshëm, që votimi për kryetarin është i fshehtë, pra mes ndërgjegjes tuaj dhe Zotit", u shpreh Bruçaj.